Punojësit në administratën shtetërore dhe ato private do të përjashtohen nga tatimi për pagat që arrin deri në 30.000 lekë. Komisioni Ekonomisë miratoi vendimin e qeverisë, nga i cili pritet të përfitojnë 220.000 individ. Pjesa më e madhe e tyre janë punonjës në kompani private. Aktualisht pagat nga 0 deri në 10.000 lekë nuk paguanin tatim, ndërsa të ardhurat nga 10.000 deri në 30.000 tatoheshin me 10%. Me këtë nismë praktikisht, punëmarrësit e tyre do të mund të kenë një rrog shtesë në vit, pra u rritet me një rrog shtesë në vit e ardhurat tyre, pa pasur nevojë që këto të kontribuojnë nga të ardhurat e biznesit. Numri i të punësuarve që kanë të pak shkon nga 200-220.000 në varim në varësi të televizisë së punësuarve të ri në një muaj të caktuar. Opozita debatoi mbi këtë nismë duke argumentuar se ajo nuk i vjen në ndihmë shumë prej kategorive të individëve që punojnë në administrat, ndërsa e cilësoi atë si nismë elektorale. Gjithë ata që sot punojnë në sektorin apo në shërbimin publik të arsimit. Të gjithë ata që punojnë sot në shërbimin publik shëndetësor. Të gjithë ata që sot punojnë në ta quajmë shërbim publik edhe policinë e shtetit. Të gjithë ata që punojnë po prap në gjithë sektorin e Ministrisë Mbrojtjes. Të gjithë në punësit e mesëm të administratës publike. Pra gjithë ta nuk përfitojnë nga ky propozim. Këto ndryshime kanë më tepër karakter elektoral, sepse janë pjesë e një filozofie, të një qeverisje. Po të ishte kështu, do të ishte pjesë edhe një buxheti i afatmesëm, do të ishte pjesë dhe e fillimit të vitit. Nga ana tjetër, opozita pritet që të depozitojë në kuvend nismën e saj për tatimin progresiv mbi të ardhurat. Ajo i propozoi majorancës në komision që të marrë në konsiderat draftin i cili jep më shumë efekt se sa nisma e qeverisë. Propozimi i Partisë Socialiste do të diskutohet gjatë miratimit të këtij ligji në seancën e ardhshme plenare.